Qendra kombëtare e transfuzionit të gjakut tashmë është transformuar me pajisje të teknologjisë së lartë dhe digitalizim të shërbimeve. Ndërsa inspektuan rindërtimin e plot të godinës, Kryeministri Edi Rama dhe Ministrja e Shëndetësisë Albana Kociu theksuan se standardet europiane në dhurim, testim, përpunim, ruajtje dhe shpërndarje të gjakut do të ndikojnë në rritjen e numrit të vullnetarëve dhurues. Janë 16 punonjës që punojnë në këtë infrastrukturë dhe që shërbejnë për gjitha fatë rusë që paraqiten këtu. Ndihmon, se ajo ndihmon në rusë, si të bërë. Kjo është gjyra që njëzit duhet të kuptojnë, që kush jep gjak, ndihmon e vetëm. Nëse i referohemi të dhënave për vitin 2023, vetëm 25% e nevojave për gjak plotësohen nga dhurimet vullnetare, ndërsa pjesa tjetër nga familjarët e individëve që kanë nevojë.